Nuk mban më Luizi, un rezikohem me u përjashtuar, ajo zgërdihet me balerinin. Mbrëm nata u fokusuat tek marrëdhënia Luiz-Kiara që nuk kaloi ditë të mira. Sipas lojës në Big Brother që vajzat dolën të humbura, midis çiftit duket se shkrisur gjithçka. Kiara po mban qëndrim te Luizi dhe duket se ky i fundit është lodhur duke pasur të gjithë kundër përfshirë dhe të dashurën e tij. Duke folur me Ermionën, Luizi shprehet: "Shif ku jam un këtu, SMZ vendi." Ajo është atje duke qeshur, duke kërcyer sikur nuk ka ndodhur gjë, sikur ka ndodhur para një muaji ky muhabeti. Në një kohë që s'duam i vëm faj as asaj dhe as vetes, por shkak të bllokimit tim e reagimit të saj, unë rrezikova me u përjashtuar. Unë nuk zgërdihem pas asaj që ndodhi, ka thënë ai.